Jam nderuar që jam sot këtu para jush, gati eksaktësisht një vit para nisjes zyrtare të detyrës time si avokate e popullit e zgjedhur pikërisht nga ky kuvend për të prezantuar raportin vjetor të institucionit që unë drejtoj për vitin 2017. Përpara se të bëj një parashtrim të përgjithshëm të rezultateve të punës, për vitin që ne lam pas, dëshiroja të adresoja disa fjalë të thjeshta dhe të sinqerta, shpresoj dhe të mirëpritura për jush, në lidhje me misionin që ka institucioni ynë, në lidhje me të drejtat e njeriut dhe me vizionin tonë të ri për këtë institucion. Avokati popullit është në vetvete përgjigja e pyetjes së natyrshme që një shoqëri e cila është zotuar të jetë demokratike dhe pluraliste i bën vetes. E pra pyetja është, a mundet do të shteti të vetë korrigjohet duke e parë veten me një sy kritik, objektive të paanshëm? Përgjigjja e kësaj pyetje, jo vetëm në Shqipëri, por në gjithë botën e zhvilluar, janë institucionet e pavarura kushtetuese si Avokati popullit, dhe në këtë kuadër ne mendojmë se mbi këto mbrell dhe me këtë ide në kokë do duhet që në të gjitha rastet të trajtojmë çështje të cilat ngrihen nga ana e Avokatit të popullit. A mund të vetë korrigjohemi dhe nëse mund të vetë korrigjohemi, si mundet të arrijmë këtë ne si shtet? Këto lloj institucionesh janë një autoritet moral që vetë shteti i ngrë për t'i bërë kritikën vetë rregulluese vetes, makinerisë së madhe burokratike të gjitha pushteteve të tij. Edhe pse pa forcë ekzekutive, pa mjete shtrënguese, por thjesht me anë të zërit të vazhdueshëm rekomandues, pavarësia e institucioneve të tilla si Avokati popullit ruhet me fanatizëm, mbështetet dhe inkurajohet që nga çdo shtet i botës së qytetëruar, i cili është serioz në dëshirën e tij për respektimin e të drejtave të qytetarëve. Me këtë vizion në mendje, unë dhe ekipi që drejtoj institucionin Avokatit të popullit çojmë për ditë përpara punën tonë si një hallkë bashkuese midis kërkesës së përhershme të qytetarëve tanë për një shtet në shërbim të tyre dhe interesit të shtetit tonë të përbashkët pa dallime politike për të qenë administrues i burimeve të mirave të gjithëve. Thënë kjo, viti 2017 ka qenë një vit ndryshimesh për institucionin Avokatit të popullit. Një etapë e re ka nisur në sfidën tonë të përhershme me veten për të rritur dhe forcuar raportin tonë të ngushtë me qytetarët. Një provë e këtij përkushtimi ishte dhe pranimi i afro 4500 ankesave për vitin 2017, si dhe shtimi përpjekjeve për promovimin dhe mbrojtjen e të drejtave të njeriut kudo ku Avokati popullit pati një zë apo një hapësirë veprimi. Rreth 4500 ankesa të adresuara në një vit tek Avokati popullit nuk janë thjesht tregues statistikor i pakënaqësisë së qytetarëve ndaj problemeve të ndryshme me administratën e shtetit të tyre. Ne shikojmë gjithashtu atë dhe si shenjë besimi që qytetarët kanë tek institucioni Avokatit popullit. Viti 2017 e pa gjithashtu institucionin tonë kushtetues, madje edhe përpara ndryshimit të gjeneratës së drejtuesve të tij, të përfshirë në procese të rëndësishme të reja deri në atë moment në rolin e tij. Reforma në drejtësi ishte një nga frontet ku Avokati popullit, pavarësisht pengesave interpretative dhe buxhetore, e përmbushi me sukses detyrën e tij, duke konfirmuar edhe një herë se ky institucion mbetet një adresë referencë për pavarësinë, panësinë dhe drejtësinë e tij. Tani le të hedhim një vështrim të përgjithshëm me shifra dhe të dhëna mbi këtë raport që ne kemi dorëzuar. Gjatë vitit 2017, institucioni Avokatit popullit ka patur një sër arritjesh, ku ndërmjet të tjerat mund përmendim realizimin e, siç edhe e thash, të angazhimeve që ne kemi pasur në reformën në drejtësi. Forcimi i partneritetit në raport me organet qendrore të administratës publike, veçanërisht për sa i përket proceseve dhe të iniciativave ligjvënëse, rritja e pranisë aktive në mekanizmat ndërkombëtar që merren me promovimin dhe mbrojtjen e drejtave të njeriut, si dhe forcimi i bashkëpunimit me partnerë ndërkombëtar në funksion të fuqizimit dhe mbështetjes institucionale të Avokatit të popullit. Institucioni ynë gjen rastin të falenderoj Komisionin për çështjet ligjore, administratën publike dhe të drejtat e njeriut, i cili ka përgatitur një projekt rezolut mbi vlerësimin e veprimtarisë së Avokatit të popullit për vitin e fundit. E gjejmë këtë projekt rezolut jashtëzakonisht motivuese për punën tonë, pasi ajo me të drejtë ngre të njëjtat shqetësime me ato që ka shprehur institucioni ynë në lidhje me shkallën e reagimit të institucioneve shtetërore ndaj rekomandimeve që adreson Avokati popullit. Krijimi një administrate publike më të ndjeshme dhe llogaridhënëse ndaj opinionit publik dhe më të përgjegjshme ndaj kërkesave për drejtësi dhe besueshmëri është në interesin e të gjithëve ne, por ju siguroj dhe të institucionit që unë drejtoj.
Gjatë vitit 2017 rezulton se nga 188 rekomandime të adresuara në total, 24 janë pa përgjigje, 29 rekomandime janë refuzuar prej institucioneve të cilave ua kemi drejtuar dhe 123 rekomandime janë pranuar. Pjesa tjetër është në proces shqyrtimi. Nga 123 rekomandime të pranuara nga organet shtetërore, 85 janë pranuar dhe zbatuar, ndërsa 24 rekomandime janë pranuar, por nuk janë zbatuar. Ndërkohë, për 14 rekomandime që janë pranuar prej tyre, institucionet përgjegjëse nuk kanë dërguar informacion për ecurinë e zbatimit të tyre. Referuar raportit të rekomandimeve të pranuara me rekomandimet e zbatuara rezulton se 65% e rekomandimeve të pranuara kanë gjetur zbatimin nga institucionet përkatëse. Përsa i takon numrit të kërkesave për informacion, rezulton se gjatë vitit 2017, Institucioni Avokatit të Popullit ka adresuar në total, siç edhe e thash, kërkesa për informacion, 60% prej tyre rezultojnë që janë pa përgjigje dhe në një pjesë të këtyre çështjeve problem mbetet që administrata shtetërore në mënyrë të vazhdueshme përgjigjet që ata japin Avokatit të Popullit janë përgjigje formale, pra e realizojnë atë që është objektivi tyre kryesor, dhënia e përgjigjes të detyrimi ligjor, por nuk japin një përgjigje e cila të jetë në thelb sqaruese për ne dhe për qytetarin. Kjo mbetet një sfidë e mëtejshme e institucioneve shtetërore, të cilët të kenë një përgjegjësi thelbësore në përgjigjen që ato përgatisin në kuadër të punës së tyre. Në përfundim, nisur nga analiza e statistikave të mësipërme për vitin 2017, rezulton një rritje e numrit të rekomandimeve të pranuara në tërësi nga institucionet e administratës publike, si dhe kemi një rritje në përqindje të rekomandimeve të zbatuara. Ndërkohë që edhe lidhur me rekomandimet pa përgjigje, rezulton se në vitin 2017 janë më pak rekomandime pa përgjigje krahasuar me vitin 2016. Pra kjo tregon se puna Avokatit të Popullit merret më me seriozitet krahasimisht me vitet e tjera për sa i përket këtyre çështjeve. Nga ana tjetër, unë mendoj se është një sfidë jo vetëm e institucioneve të cilat duhet të adresojnë çështjet që ka Avokati i Popullit, por dhe Avokati të Popullit që çështjet që ai ngre dhe problemet që ai ngre të jenë probleme të qëndrueshme, thelbësore, dhe të cilat realisht të mundohen apo të kenë një impakt të rëndësishëm në punën në jetën dhe në punën e qytetarëve. Respektimi i të drejtave në nivele të fushave të ndryshme që ne prekim, sepse mandatet tona janë shumë të gjëra, dhe në fakt ndonjëherë kemi më shumë mandate se sa realisht kemi kapacitete të personave për të realizuar ato, por gjithsesi në punën tonë jemi përpjekur që maksimalisht të kryejmë atë që është detyra e ngarkuar nga kuvendi. Respektimi të drejtave në institucionet penitenciare është një fushë e monitoruar në vazhdimsi nga Avokati i Popullit. Personat e paraburgosur dhe të dënuar që ndodhen në institucionet penitenciare i gëzojnë vetëm pjesërisht të drejtat e përcaktuara në ligj. Konstatohen mungesa në krijimin e kushteve të përshtatshme infrastrukturore dhe në sigurimin e bazës materiale të nevojshme për të garantuar respektimin e të drejtave ligjore ndaj të paraburgosurve dhe të dënuarve. Përgjithsisht, ndërtesat e institucioneve penitenciare nuk janë projektuar, ndërtuar apo rikonstruktuar në mënyrë që të plotësojnë kërkesat për një jetë normale të dënuarve. Veçanërisht shqetësues është përdorimi i vazhdueshëm i ambienteve të observimit dhe veçimit si ambiente banimi për efekt mbi popullimi apo të mospërshtatjes. Ka probleme të qëndrueshme në ofrimin e shërbimit shëndetësor dhe atij psikosocial, në ofrimin e mundësisë për arsim dhe kurse të formimit profesional, sikurse dhe probleme në lidhje me shpërblimin e punës së kryer. Rekomandimet e paraqitura nga Institucioni i Avokatit të Popullit për të adresuar problematikat e identifikuara janë pranuar nga institucionet përgjegjëse, por niveli i zbatueshmërisë së tyre pretendohet se varet në një masë të konsiderueshme nga përcaktimet buxhetare. Sigurisht që ka pasur përmirësim në kushtet e burgjeve dhe në gjendjen dhe në të drejtat e të burgosurve, por Institucioni i Avokatit të Popullit mendon se standardet janë ende ose cilësia që këtyre burgjeve gjithsesi ka ende punë për të bërë dhe standardet që ne duhet të arrijmë janë më të larta. Gjatë vitit 2017 janë konstatuar sërish probleme në lidhje me respektimin e të drejtave nga organet e policisë. Ato lidhen kryesisht me mospërmbushjen e detyrimeve ligjore për ndërtim apo përshtatjen e ambienteve të shoqërimit sipas standardeve të parashikuara në kuadrin ligjor,
sidomos përmbushjen e detyrimeve ligjore për ndërtimin apo përshtatjen e ambienteve të sigurisë sipas standardeve të kërkuara dhe të miratuara nga konventa ndërkombëtare dhe manuali i rregullave dhe procedurave standarde për trajtimin dhe sigurimin e personave të arrestuar ndaluar në njësitë policore. Konstatohet mbi popullimi i ambienteve të sigurisë, pa ashtu ka raste në të cilat është konstatuar ushtrim dhunë fizike, mosdhënie kopjeve të procesverbaleve të bllokimit të sendeve apo të dokumentacionit të shoqërimit, si dhe mosdhënie sendeve të bllokuara. Konstatohen sërish probleme me sistemet e monitorimit me kamera vëzhgimi në të gjitha komisariatet në vend. Në një pjesë të komisariateve, plotësimi i regjistrave të evidentimit të personave të shoqëruar nuk kryhet me saktësi. Nga ana tjetër është konstatuar se përgjithsisht është garantuar aksesi në mjek, avokat dhe psikolog, që është një përmirësim në krahasim me vitet e mëparshme. Rekomandimet e paraqitura nga Institucioni Avokatit të Popullit për të adresuar problematikat e identifikuara janë pranuar nga institucionet përgjegjëse, por niveli i bazueshmërisë së tyre varet në një masë të konsiderueshme, siç edhe thash, nga përcaktimet buxhetore. Ushtrimi i dhunës fizike dhe psikologjike ndaj personave të privuar nga liria përbën një nga shkeljet më të rënda të drejtave themelore të njeriut për të mos u nënshtruar torturës, dënimit apo trajtimit njerëzor apo poshtrues. Gjatë vitit 2017 janë regjistruar 29 ankesa për ushtrim dhune fizike dhe psikologjike, nga të cilat 10 ankesa janë ndaj punonjësve të policisë së shtetit dhe 19 ndaj punonjësve të policisë së burgjeve. Në lidhje me veprimtarinë e organeve të ndjekjes penale janë konstatuar zvarritje të pajustifikuara të hetimit për rastet kriminale të filluara mbi bazën e ngjarjes për vepra me rrezikshmëri shoqërore të madhe, të cilat në pjesën më të madhe ndiqen nga policia gjyqësore e policisë së shtetit. Evidentohet mosbatimi i dispozitave procedurale të konstatuar si mosveprimi i organit procedurës në zvarritje deri në mosdhënie të akteve të procedimit penal, mos shurtim dhe vlerësim i kërkesave apo memove me shkrim që palët kanë paraqitur në procesin penal, sidomos gjatë fazës së hetimit paraprak, si dhe mos njoftimi apo vonesa në njoftim të palëve për vendimet e marra nga organi prokurorisë, sidomos kallëzuesit veprës penale, kryesisht në rastet e vendimeve për mos fillimin e procedimit penal. Mungesa e transparencës në komunikimin dhe mangësitë në sjelljen etike dhe profesionale të prokurorit me kallëzuesin dhe palët në procesin penal, si dhe fillimi i hetimit në ngarkim të personave të caktuar që ushtrojnë funksione publike, janë pasuar me rekomandimet përkatëse nga ana e institucionit tonë. Në lidhje me të drejtën për një proces të rregullt ligjor, gjykimet brenda një afatit të arsyeshëm apo zvarritje të gjykimeve nga ana e gjykatave kanë qenë një nga çështjet për të cilat ka patur ankesa të vazhdueshme në institucionin tonë. Ky fenomen bëhet më shqetësues në çështjet që gjykohen nga gjykatat e apelit, gjykata administrative e apelit në mënyrë të veçantë dhe nga gjykata e lartë gjithashtu. Mungesa e gjyqtarëve në gjykatën e lartë dhe në gjykatën kushtetuese ka sjellë zvarritje të gjata të gjykimit, por sigurisht edhe për shkak të ngarkesës së madhe të punës që ekziston në këto gjykata. Në këtë drejtim, është i rëndësishëm krijimi sa më i shpejt i organeve të reja të sistemit të drejtësisë, pasi ky problem ka lidhje direkte me mbrojtjen e të drejtave të njeriut e në mënyrë të veçantë me të drejtën për një gjykim brenda një afati të arsyeshëm. Në mënyrë të veçantë, Avokati Popullit tërheq vëmendjen që numri i gjyqtarëve në gjykatën administrative të apelit nuk është i tillë që të përballojë ngarkesën e madhe të çështjeve të cilat priten për të trajtuar në atë gjykatë dhe nuk duket që me ecurinë e procesit të vettingut kjo situatë të përmirësohet. Prandaj në këto kushte gjykojmë do të ishte me vend që të bëhej një ndërhyrje për shtimin e numrit të anëtarëve në gjykatën e apelit administrativ, pasi realisht aty afatet janë duke kaluar te çdo parashikimi apo nuk ka asnjë përmirësim, megjithëse ne po bëjmë një reformë kaq të madhe që ishte qoftë reforma për krimin e gjykatave administrative, qoftë reforma e vettingut. Dhe në fund të ditës unë gjykoj që ai që është produkti që merr qytetari është më i rëndësishëm. Nëse produkti që qytetari do të marrin nuk do të jetë një drejtësi më e shpejtë dhe më e mirë, neve vërtet do të na dështojë gjithë kjo punë e madhe që kemi bërë për reformën drejtësi, dhe që në fund të ditës gjykoj që është një punë shumë e lavdërueshme dhe një hap shumë i madh përpara në vendit tonë drejt demokracisë. E drejta e pronës për kategorinë e subjekteve është gjithashtu një nga çështjet të cilat ka marrë vëmendjen e institucionit tonë, pasi ka ankesa të vazhdueshme të qytetarëve në lidhje me pronat të cilat janë shpronësuar pa shpërblim, shtetëzuar apo konfiskuar pas vitit 1944 dhe për shkak të faktit se ligji ka pësuar ndryshime thelbësore dhe me hyrjen në fuqi të ligjit 133 për trajtimin e pronës dhe përfundimin e procesit të kompensimit të pronave, ka pasur përsëri një mori ankesash nga ana e qytetarëve.
Regjimi juridik i parashikuar në këtë ligj është vlerësuar nga ana e Avokatit të Popullit si jo në përputhje me kushtetutën dhe ne kemi paraqitur në këtë rast ankesë në gjykatën kushtetuese. Gjykata kushtetuese nuk ka pasur quorum për të rrëzuar apo miratuar kërkesën tonë dhe çështja vazhdon të mbetet përsëri e pa trajtuar. Ne do ta paraqesim përsëri në momentin në të cilën do të ketë numër antarësh. Pavarësisht kësaj, mos ekzekutimi i vendimeve të dhëna në vite me të drejtë kompensimit të pronës së njohur, si dhe mos përfundimi i shqyrtimit të 11.000 kërkesave të administruara ndër vite nga ana e Agjencisë Trajtimit të Pronës, vijon të jetë tregues i mos respektimit të së drejtës së pronësisë dhe i cënimit të së drejtës për një proces të rregullt ligjor. Ka pasur përmirësime të qëndrueshme në lidhje me këtë çështje, por problematika vazhdon të mbetet një problematik shumë e madhe për qytetarët, pasi kanë jashtëzakonisht shumë vite që ata presin për të marrë pikërisht kompensimin e tyre në lidhje me këtë të drejtë që është mohuar nga shteti komunist. Në veprimtarinë e Inspektoriatit Kombëtar të Mbrojtjes së Territorit dhe Mbrojtjes të territorit në bashki, pra qoftë në nivel kombëtar, qoftë në bashki, problemet e konstatuara gjatë vitit 2017 përfshin mungesë transparence, raste të përsëritura të cënimit të pronësisë pa respektuar procedurën e njoftimit zyrtar mbi vendimarrjen konkrete ndaj subjektit përkatës, veprimtari fragmentare jo analizuese dhe jo reaguese nga ana e IKMT-s në rastet kur i kërkohet të ndërmarrë veprime të caktuara, si dhe shkelje ligjore që cënojnë të drejta dhe liritë të lishme të individit. Në veprimtarinë e organeve të qeverisë vendore, nevojitet rritja e bashkëpunimit mes organeve të qeverisë vendore dhe organeve të tjera me qëllim zgjidhjen përfundimtare të procesit të ndarjes së tokës bujqësore. Për zgjidhjen e problematikave të strehimit, gjatë vitit 2017 u është rekomanduar organeve shtetërore hartimi një kuadër ligjor të parafruar me standarde ndërkombëtare që i përgjigjet realizimit objektiv të kërkesave për strehim. Ky legjislacion duhet shoqërohet dhe me rritjen e buxhetit në këtë fushë dhe kjo është një nga gjërat që realisht është adresuar dhe me ndryshime dhe me hyrjen në fuqi të ligjit të ri, i cili nuk i përket periudhës së vitit të kaluar për këtë viti. Kjo është një çështje e cila ka marrë adresimin e duhur nga ana e kuvendit. Lidhur me të drejtën për arsim, konstatohet se përveç problematikave infrastrukturore, sistemi ynë arsimor ballafaqohet me një sër problemesh të tjera. Ndërto, zbatimi reformave, cilësia, vlerësimi, edukimi, dhuna, bulizmi, rënja e interesimit apo motivimit për të nxënë, si dhe mospunësimi i studentëve, pasi ata mbarojnë studimet e larta, janë probleme të cilat janë adresuar nga ana e Avokatit të Popullit. Sigurisht, për të zgjidhur të gjitha këto probleme, duhet angazhim maksimal i profesionistëve, kohë, mjete monetare dhe mbi të gjitha vullnet. Problemi kryesor që ekziston në fushën e mbrojtjes së mjedisit është mungesa e ndëshkimit apo dhe numri i gjobave të pakta të dhëna si dënime administrative për ata individë apo subjekte që ushtrojnë një veprimtari të dëmshme ndaj mjedisit. Nga ana jonë konstatohet në vazhdimsi se shkaku kryesor i burimit ndotës së mjedisit është pikërisht mosveprimi i organeve shtetërore të ngarkuara me ligj ndaj subjekteve të ndryshme që shkaktojnë ndotjen mjedisore. Mbrojtja e konsumatorit është një tjetër fushë ku nevojitet zgjidhje të shoqëruara me ndryshime ligjore. Është e nevojshme të shmanget ndërprerja e furnizimit me energji elektrike për grupet vulnerabël me qëllim që gjithkusht të marrë shërbimet bazike pavarësisht statusit social. Për problematikat që shoqërojnë reformën në sektorin e ujit, konstatohet se sidomos zonat rurale nuk furnizohen me ujë të pishëm apo furnizohen pjesërisht duke bërë kështu një vështirësi të madhe të jetës dhe shërbimeve bazë të nevojshme për banorët. Për sa i takon drejtës për strehim, pavarësisht reformave siç edhe e thash dhe progresit, numri personave të pastre rezulton të jetë dyfish më i lartë se numri personave të pastre që kanë përfituar strehim social. Programi për banesa me kosto të ulët nuk është i përballueshëm për të varfrit dhe për këtë arsye të varfrit nuk përfitojnë nga ky program. Sigurisht përmirësimet ligjore të reja do të sjellin një praktikë të re. Unë e them përsërisht ky raport i përket vitit 2017 dhe i takon adresimit të këtyre çështjeve. Fusha të tjera ku gjatë vitit 2017 Institucioni Avokatit Popullit ka dhënë kontributin e tij janë reforma në drejtësi. Si është raportuar dhe më parë, ky kontribut ka qenë i lidhur me verifikimin e kandidaturave për anëtar të institucioneve të rivlerësimit kalimtar të gjyqtarëve dhe prokurorëve, verifikimin e kritereve formale ligjore për kandidatët nga raste avokatisë, të cilët shprehin interesin për Këshillin e Lartë Gjyqësor dhe Këshillin e Lartë të Prokurorisë. Ashtu si dhe për kandidatët që shprehin interesim nga raste shoqërisë civile për anëtar të Këshillit Lartë Gjyqësor dhe Këshillin e Lartë të Prokurorisë. Gjithashtu, Avokati Popullit ka zbatuar të gjitha detyrimet ligjore që lidhen me monitorimin e zgjedhjes së anëtarëve të Këshillit të Emërimeve në drejtësi dhe funksionin e tij si anëtar monitorues i Këshillit të Emërimeve në drejtësi. Respektimi të drejtave të emigrantëve, refugjatëve dhe azilkërkuesve.
Institucioni Avokatit Popullit ka kryer një sër monitorimesh për masat dhe politikat që janë ndërmarrë për çështjet e emigracionit, kthimin e shtetasve shqiptar nga vendet e Evropës dhe reintegrimin e tyre, si dhe masat e marra në procedurat e azilit për azil kërkuesit potencial që vinë nga zonat e luftës. Gjatë monitorimeve të respektimit të drejtave në pikat kufitare, është vërejtur se nevojitet përmirësim i mbrojtjes së migrantëve që hyjnë në territorin shqiptar përmes njohjes më të mirë të drejtave të tyre. Monitorimi pavarur i kthimeve të detyruara të qytetarëve shqiptar. Ekspertë institucionit e Avokatit të Popullit kanë qenë pjesë e monitorimeve në rreth 20 operacione riadresimi, duke u bashkërenduar me organizmat ndërkombëtar apo kombëtar të vendeve të tjera. Ekspertët tanë kanë monitoruar si legjislacionin ndërkombëtar ashtu dhe të vendas që sigurojnë respektimin e dinjitetit njerëzor të gjithë personave pjesëmarrës në operacionet e riadresimit. Çështja qëndron se këto operacione janë duke u shtuar, numri i personave që kthehen është gjithnjë më i madh dhe do të na duhen kapacitete më të mëdha dhe më shumë për sa i përket rolit të mekanizmit në lidhje me mbrojtjen nga trajtimi njerëzor, pasi është shumë e rëndësishme që ne të kemi kapacitetet e duhura për të monitoruar kthimin e këtyre personave. Më parë ka qenë, siç e thash, vetëm 20 operacione riadresimi nga viti 2017, ndërkohë që në këtë vit janë kryer tashmë 24 deri në mes të këtij viti. Monitorimi i procesit zgjedhor për zgjedhjet e përgjithshme në Kuvendin e Shqipërisë ka patur për qëllim konstatimin e problematikave dhe marrjen e masave me qëllim garantimin e të drejtës së votës. Gjatë kësaj periudhe, sipas monitorimeve të kryera, janë konstatuar disa problematika për të cilat janë hartuar rekomandimet përkatëse drejtuar ministrive sipas fushave që mbulojnë dhe bashkive. Tani disa fjalë në lidhje me buxhetin e institucionit për vitin 2018, është një nga prerogativat e mbarvajtjes së punës që çdo institucion vendosë në dispozicion e burimeve të mjaftueshme që do të mbështesin performancën e tij në lartësinë e misionit dhe kërkesave ndaj tij. Në kuadër të përgatitjes së projektit buxhetit për vitin 2018, në muajin nëntor 2017 u kërkua fillimisht Ministrisë Financave dhe më pas Komisionit për çështjet ligjore një fond shtesë në zërin shpenzime operative në shumën prej 5 milion lekësh. Gjatë diskutimeve që Komisioni për çështjet ligjore u mirëkuptua kërkesa jonë dhe u pranua që ajo të na adresohej, të themi pjesërisht. Komisioni Ekonomisë nuk e mori fare në konsiderat propozimin përkatës, duke mos miratuar asnjë fond shtesë për institucionin e Avokatit të Popullit për vitin 2018. Krahasuar me buxhetin e vitit 2017, ne kemi një buxhet më të ulët se sa ai një viti më parë. Sigurisht që nuk ka nevojë të shpjegoj se si ndikon ky fakt për keq në veprimtarinë normale të institucionit në kuadër të realizimit të objektivave institucional. Për më tepër, në një vështrim më kompleks ndaj gjithë këtij raporti që ne po prezantojmë sot, mund të konstatoni shumë lehtë se shumica e problematikave që ngrihen këtu kanë të bëjnë pikërisht me pamjaftueshmërinë e mbështetjes financiare të institucioneve ku ndodh dhe shkelja e të drejtave të qytetarëve. Si për rastin kur flasim për qytetarë të pamundur ekonomikisht për të paguar faturat e energjisë elektrike, për gjykata të mbingarkuara me punë dhe me stafe të tkurrura në minimum mbijetese, si për pacientë që përplasen në kushte të papërshtatshme qendra shëndetësore apo personel të padisponueshëm apo të papredispozuar, si dhe për të paraburgosurit apo për të burgosurit që dhunohen nga policë të keq paguar në burgje të keq pajisura dhe të keq kujdesura, e qindra të raste të tilla, filli bashkues është pikërisht elementi i pamjaftueshmërisë së mbështetjes së duhur financiare. Një mbështetje e cila do të garantojë kjo jo vetëm performancë më të lartë në punë dhe rezistencë më të madhe të punonjësit të shtetit ndaj korruptimit, por dhe dinjitet të tij më të lartë në respekt dhe më të madh ndaj shtetit tonë në sytë e çdo qytetari. Në këtë kuadër, fakti që pamjaftueshmëria e mbështetjes financiare prek dhe vetë institucionin tonë si monitorues i respektimit të drejtave të njerëzit në Shqipëri, nuk bën përjashtim nga një tipari kudo gjendur i çdo institucioni tjetër ku e drejta e njerëzit ka nevojë për përkujdesje. Duke ju falenderuar të gjithëve për vëmendjen dhe sidomos për durimin, ju garantoj se institucioni i Avokatit Popullit, pavarësisht nga paragjykimi i çfarë do lloj shtyse politike qoftë gjinore, qoftë botë kuptimore nga ana e kujdo, mbetet një përbërës i domosdoshëm në thelbin demokratik e pluralist të shtetit që ne kemi ndërtuar. Ju falenderoj. Faleminderit zonja Ballanca.